Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të flasim për një temë e cila është temë e rëndësishme në skajshmëri. Madje kjo është tema më e rëndësishme. Është baza e bazave, ose është qëllimi edhe synimi më madhor edhe më parësor për besimtarin. Pra sot do të flasim për teuhidin, njëshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe teuhidi, siç e dim, është qëllimi për cilën janë krijuar gjithë krijesat. Po gjitha krijesat sot, njerëzit edhe gjinët edhe tjerët, ekzistojnë për me realizu këtë qëllim, për me qenë adhurues të Allahut subhanahu wa taala, rob adhurues të Allahut subhanahu wa taala. Allah thot surën Dhariyat në ajetin 56: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Gjendë dhe njerëz nuk i kam krijuar për asgjë tjetër veçse që të më adhurojnë mua. Edhe për këtë qëllim Allah subhanahu wa taala i ka dërguar të gjithë të dërguarit e tij, edhe i ka zbrit gjitha librat e tij, pra librat qiellor. Allah thot në surën Nahl në ajetin 36: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Thot vërtet të çdo ummet, të çdo popull kemi nis një të dërguar që ai t'ju thot atyre adhuroni Allahun dhe largoni prej tagutit. Pra largoni prej gjërave që adhurohen vend Allahut. Po ashtu në surën Anbiya në ajetin 25 Allah thot: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." Thot çdo pejgamber që kemi nis para teje, pra i dërgohet, i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot i kemi shpall atij që nuk ka të adhuruar meritor përveç meje, prandaj vetëm mua më adhuroni. Në surën Zukhruf në ajetin 45 Allah thot: "Was'al man arsalna min qablika min rusulina." Sa i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pyeti ata që i kemi dërguar para teje. "Ej'alna min duni ar-rahmani alihatan yu'badun." Pra pyetni, a kemi caktuar të adhuruar tjerë përveç gjithëmshëshmit, po përveç Allahut subhanahu wa taala që të adhurohen prej njerëzve? Po ashtu në surën Ahqaf në ajetin 21 Allah thot: "Wadhkur akha 'adin idh anzara qawmahu bil ahqafi wa qad khalat an-nudhuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah." Sot kujtoja vëllain e Adit, pra që ka qenë i dërguar të popullit e Adit, pejgamberi, thot kur ai i paralajmëron të popullin e tij për, do thot, dënimin e Allahut, dëshkimin e tij e kështu me radhë, edhe ju thoshte që do thot kanë ardhur paralajmëri më para ti dhe pas tina, ai ka thonë që mos adhuroni askënd tjetër përveç Allahut. Madje ajetet që flasin këtë temë janë aq shumëta sa që do thot nëse fillojmë lexu secilin prej tyre, atëherë zgjatet derisi shumë. Mirë, po gjitha tregojnë se të dërguarit e Allahut kanë thirrë ose qëllimi i thirrjes tyre ka qenë kjo. Pra tauhidi i Allahut subhanahu taala, njëshmëria e tij është themeli, baza në cilën ndërtohen veprat tona. Edhe nuk mund të pranohen veprat tona dhe të llogariten si vepra të mira nëse ne nuk kemi tauhid. Pra Allah subhanahu taala nuk e pranon asnjë punë, asnjë adhurim, asnjë vepër të mirë, përveç atëherë kur njeriu e kryen këtë vepër duke njësuar Allahun subhanahu taala me adhurim. Pra duke ia kushtuar këtë vepër të pastër, të kulluar vetëm Allahut subhanahu taala. Pra me ikhlas, me sinqeritet të plotë. Allah thot në surën Bayyina: "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din." Ata nuk janë urdhëruar me asgjë tjetër veçse që të adhurojnë Allahun subhanahu taala të vetmin, edhe këtë fenë e tyre, pra këtë adhurimin t'ia kushtojnë Allahut subhanahu taala të pastër. Po ashtu në surën Zumar thot: "Ela lillahi dinul khalis." Vërtet e gjithë feja e pastër e kulluar i takon vetëm Allahut subhanahu taala. Prandaj tema që do të flasim për të sonte është pozita e teuhidit në jetën e besimtarit apo në jetën e muslimanit. Pra inshallah ne do të hym direkt në këtë temë. Edhe themi që teuhidi është jeta e vërtetë e besimtarit, e muslimanit. Pra është jetë prej cilës muslimani ose me cilën muslimani dallon prej tjerëve. Çdo njeri i cili nuk ka tauhid, realisht ai nuk jeton, nuk është i gjallë. Edhe pse do thot ka jetë fizike, mirë po ai nuk jeton.
Për arsye se jeta e tij është sikur se jeta e kafshëve. Edhe nuk ka mundësi pra që njeriu ta jetoj jetën e vërtet përveç atë kur e njëson Allah subhanahu wa taala madhur. Pra kupton tauhidin, e mëson edhe praktikon në jetën e tij. Allah subhanahu wa taala thot në surën An'am: "Aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas. Kama mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha." Thot është i ngjashëm ai i cili ka qenë i vdekur, pastaj ne kemi ngjallat. Po njeriu kur nuk ka tauhid është i vdekur. Pastaj kur Allah subhanahu wa taala uzon drejt tauhidit, ai ngjallet. Thot Allah i japim dritë atij me cilën ai ecë dhe vepron ose punon mes njerëzve. Pra ai ka dritë vazhdimisht prej Allahut subhanahu wa taala. Po është i njëjtë kjo me atë i cili thot Allah subhanahu wa taala është duke jetuar në mesin e errësira dhe nuk ka mundësi me dal prej tyre. Po Allah subhanahu wa taala po tregon se kur i njeriu të jep tauhid, do të jep besim, iman, edhe kthehet te Allah subhanahu wa taala me adhurim, me ibadet, atëherë kjo është jeta e tij e vërtetë. Përndryshe ai llogaritet i vdekur. Surën Anfal ajetin 24 Allah thot: "Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wal lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum." Ajo që keni besuar përgjigjeni Allahut edhe të dërguarit e tij kur ata ju thrasin drejt asaj që ju jep jetë juve. Ju thrasin drejt asaj që ju jep jetë juve, ju ngjall juve. Po jeta e vërtetë është jeta e tauhidit, kur te e njëson Allah subhanahu wa taala me adhurim. Po veprat e tua, adhurimet e tua ja kushton të pastërta vetëm Allahu subhanahu wa taala, i nënshtrohesh, i përulesh Allahu subhanahu wa taala kështu më radh. Kurse jeta pa tauhid është sikur se jeta e kafshëve. Allah subhanahu wa taala kur i përshkruan idhujtarët në Kur'an thot në surën Furqan ajetin 44 thot: "Inhum illa kal an'am bal hum adall." Ata janë sikur se kafshët, madje janë edhe më të humbur se sa kafshët. Po njeriu kur nuk ka tauhid, realisht nuk ka jetë. Po nuk e ka shiju kënaqësinë edhe shijen e jetës. Pra edhe nëse ai ec mbi sipërfaqen e tokës, lviz, e kështu me radh han, pin, lun, dëfrehet, ai nuk ka jetë. Pra në realitet jeta e tij ose jeta e tij llogaritet jetë e vërtet, por arsye se gjitha këto kuptime ose domethënie të jetës i hasim edhe te kafshët. Pra edhe kafshët hajnë, pinë, flajnë, pushojnë, e kështu me radh. Mirë, pa ajo pra që e dallon jetën e besimtarit pi tjerëve është pra jeta e tauhidit. Pra jeta e vërtet që është e bazuar mbi tauhid, që është më lart mbi sinqeritet ose adhurim të pastër ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra këtë arsye Allah subhanahu wa taala në shumë vende në Kur'an shpallën që ja ka dërguar ose ja ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me çun shpirt. Pse? Nga se me këtë shpallje pra Allah i ngjall jetën e zemrave ose i ngjall zemrat e njerëzve. Po çu shon në surën Shura në ajetin 52 thotë: "Wa kadhalika uhayna ilayka ruhan min amrina." Thot Allah kështu ne të shpallëm ty shpirt me urdhnin ton. Pra shpalljen Allah subhanahu wa taala bëshon shpirt, ruh. Po ashtu në surën Nahl në ajetin e parë dhe dytë thotë: "Ata amrullahi fala tasta'jilu." Urdhni Allah do të vijë patjetër, pra kiameti. Prandaj mos e shpejtoni ato, ose mos kërkoni që të vijë më shpejt. Pa ai do të vijë e ka kohën edhe caktuar kur do ndodh. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, thot i lartësuar dhe i madhruar është Allah subhanahu wa taala prej asaj që ata ja veshin në adhurim ose i bojnë shirk. Pastaj thot yunazzilul malaikata birruhi min amrihi. Allah subhanahu wa taala zbret melekt me shpirt, me urdhën e tij. Pra shpalljen që zbresën melekt te pejgamberi të Allahut, Allah ka shujt shpirt. Ka se nuk ka pra jetë në zemrës veç se përmes kësaj shpallje. E çështja më e madhore për cilën flet shpalla që Allah subhanahu wa taala ka zbritur të gjithë pejgamberët e tij është tauhidi i Allahut. Pra është tauhidi ose njëshmëria e Allahut subhanahu wa taala, madje kjo është esenca e gjitha librave apo shpallave që i ka zbritur Allah subhanahu wa taala. Kjo është, do thotë, thelbi i thirrjes të pejgamberëve. Po këtë thirrjen e tyre kanë bazuar këtë çështje. Prandaj, pa nuk ka mundësi që njeriu të jetojë veç se me njëshmërinë apo njësimin e Allah subhanahu wa taala, apo atëherë kur ai e realizon
atë që Allahu subhanahu wa taala e ka thirrë drejt saj, do thotë në shpalljen apo mesazhin që e ka zbrit përmes pejgamberit të tij. E kjo pra është që njeriu ka obligim ta njësoj Allahun subhanahu wa taala me adhurim. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala kur na flet neve edhe na paralajmëron që mos mu preokupu edhe mu habit mas çështjeve tjera dhe me harru teuhidin ose me harru shpalljen që ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Edhe do thonë që është jetë e zemrës, siç tham, edhe sqaron që do thotë jetë e zemra nuk ka mundësi të kenë ndryshe veç se atëherë kur është e lidhur ngushtë me shpalljen, po kur Allah subhanahu wa taala flet këtë kontekst e thot në surën Hadid në ajetin 16 dhe 17, alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Ata nuk ka ardhur koha që besimtarët, ata që kanë besuar, zemrat e tyre të përulën para përmendjes të Allahut subhanahu wa taala. Wa ma nazala min al-haq, edhe tregon për ulura ndaj të vërtetës që e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Wa la yakunu kal ladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ata dhe mos bëhen sikur atyre që Allah ja ka zbritur se ja ka dhënë librin më herët. Po që atyre ata i kanë shtu shpresat për një jetë gjatë. Po kjo gjëja më shumë që dëmton njeriu, kur mendon që ka kohë kur ka më kthy te Allah subhanahu wa taala. Ka kohë kur qysh po përmend ajeti do t'i përulet shpallës që i ka zbritur Allah subhanahu wa taala, po do të punoj me të që Allah ka zbritur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do të punoj me të e kështu me radhë. Po mund shpresat kota ose shpresa që kam jetu gjatë. Po të ata kanë vepruar kështu, edhe kjo ka qenë shkak thot faqaset qulubuhum, që zemrat e tyre janë ngurtësuar. Por kroku kryesor pse zemra e njeriu të ngurcohet është kur ai mund shpresa të kota, që ka më jetu gjatë edhe ka kohë kur ka më pendu ose ka më kthy te Allah kështu më radh. Wa kathirun minhum fasikun, edhe shumica e tyre janë të pabindur. Janë të pabindur ndaj urdhave të Allahut. Pastaj Allah vazhdo thotë i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Dijeni se Allahu e ngjall tokën pasi që ka vdek. Qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun, thotë ne ja kemi bërë të qarta argumentet, shpalljet tona në mënyrë që ju të mendoni. Pra, nëse ne meditojmë rreth këtyre ajeteve, këtyre dy ajeteve, do thotë arrim përfundim që Allah subhanahu taala këtu po përmend jetën e tokës, po që Allah e ngjall tokën, masi që e zbret shiun. Kjo mas mirë dhe mundet më pa në ato vendet e shkreta, për shkretin, ku nuk ka shi për një kohë gjatë. Do thonë kur zbret shiu aty vërtet toka ngjallet, do thonë fillon me lviz, edhe fillojnë me dal bimë të saj. Të na ndoshta kjo pak më pak vrehet për arsye se do thotë ka vazhdimisht bimësi ose në shumicën e kohës në tokën cilën ne jemi. Mirë, po të vendet e shkreta, në shkretinë kështu më radh, kjo vrehet shumë qartë. Të si Allah subhanahu taala kur e lëshon shiun, më një herë pas asaj fillon toka të lviz, do thotë edhe ngjallet, pra dalin bimë të saj. Pra kur po përmend Allah subhanahu taala këtë shembull ose këtë krahasim, po përmend më një herë pasi që po na thret ne edhe po na fton që do thotë me lidh zemrën tonë për shpalljen. Edhe mos me qenë neglizhent apo me preokupu me gjëra tjera dhe me harru shpalljen e Allah subhanahu taala. Po pasi që Allah subhanahu taala po na fton edhe po na thret neve që me qenë të përulur, të nështruar ndaj shpalljes të Allah subhanahu taala, ndaj përmendjes dhikrit të Allahut, pra adhurimit të Allahut e kështu me radhë. Po që të kthehemi edhe drejtohemi me tërë qenjen tonë ka shpallja Allah subhanahu taala. Me njerë mas kësajnë Allah po thot i'lemu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Dijeni pra, t'jeni të bindur se Allah e ngjall tokën pas vdekjes saj. Po pse pa sjell Allah këtë shembull, këtë krahasim? Por na tregon se ashtu siç Allah subhanahu taala e ngjall tokën pasi që ka vdekur përmes shiut që e zbret, po ashtu Allah subhanahu taala i ngjall zemrat e juaja. I ngjall zemrat e juaja pasi që ato kanë vdekur përmes shpalljes. Përmes shpalljes. Përndryshe zemra ngurcohet edhe vdes. Pra shpallja është shpirt ose është jetë për zemrat tona, ashtu siç është shiu, jetë për tokën e cila është e shkretë. Prandaj kështu pra na do të ndalemi dhe të meditojmë rreth këtij shembulli apo krahasimit që ka sjellë Allahu subhanahu taala në këto ajete. Po këtë lidhje kaq çuditshme që ka bërë Allahu subhanahu taala mes jetës tokës përmes ujit edhe jetës zemrës,
zemrave përmes shpalljes. Ashtu Allah subhanahu wa taala në shembull ngjashëm apo krahasim ngjashëm e ka përmend edhe në një sure tjetër, në surën Ibrahim. Kur Allah subhanahu wa taala sqaron, do thotë se si është imani, besimi i njerëzit edhe teuhidi, pra njëshmëria, njësimi Allah subhanahu wa taala. Po në ajetin 24-25 kësaj sure Allah thot alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibah. Sa ta nuk e sheh se si Allah subhanahu wa taala e përqas, pra krahason pemën e mirë, fjalën e mirë me pemën e mirë. Pema mirë, Allah thot asluha thabitun. Rrajti ka shumë të forta. Kjo llogaritet pemë e mirë. Wa far'uha fi as-sama, kurse degti ka shumë lart në qiell. Pastaj thot tu'ti ukulaha kulla hinin bi idhni rabbiha. Kjo pemë e mirë që rrajti ka të thella, të forta dhe degti ka lart në qiell, thot frutat e saj i jep çdo kohë me lejen e Zotit saj. Po çdo kohë jep fruta, jo vazhdimisht. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, thotë kështu Allah sjell shembull për njerëz në mënyrë që ata të reflektojnë. Po këtu po e shohim që Allahu subhanahu wa taala këto ajete po i fillon me shembull. Po alam tara kayfa daraba Allahu mathalan, a nuk e pa se si Allah e ka sjell një shembull. Edhe po i përmbyll pra ashtu me shembull. To ke përmend pra fjalën shembull, thotë wa yadribu Allahu al-amthala, Allah i sjell shembujt për njerëz lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, që ata të reflektojnë. Po fillimi këtyre ajete dhe përmbyllja tyre me këtë çështje neve do thotë na tërheq vërejtën që vërtet ky shembull që Allahu subhanahu wa taala ka sjell, ky krahasim që ka sjell në këto ajete ka rëndësi të madhe. Po besimtari do të mundohet ta kuptoj edhe ta di pra thellësisht domethënë edhe kuptimin e tij. Ka se ky shembull madhor ose madhështor na sqaron neve tauhidin. Na sqaron neve imanin. Edhe neve pra na shfaqet forma ose pamja e imanit në pamjen më të mirë. Thotë që Allah subhanahu wa taala është mirë ta ka sqaruar sikur ti po e sheh imanin pra me sytë e tu. Një gjë e cila është e prekshme ose e arritshme që perceptohet përmes shqisave. Ajo është pra pema e mirë. Prandaj nëse don me kuptuti se si është tauhidi, edhe si është imani, Allah po thotë është sikur se pema e mirë. Ka ardhur në dy sahih Sahih Buhari dhe Muslim për Abdullah ibn Umerit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pyet sahabët rreth saj. Ai thotë kemi qenë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë akhbiruni bi shajaratin tushbihu au ka rajul muslimi la yatahattu warquha wala tu'ti ukulaha kull hin. Thotë më tregoni për një pemë e cila i përngjan besimtarit. Ose është sikur se muslimani. Thotë që kur gjethet e saj nuk bin. Po nuk i bin gjethet. Thotë edhe vazhdimisht jep fruta në çdo kohë. Edhe Abdullah ibn Umer thotë mu ka shku mendja më një herë që fjala është për palmën e hurmës ose për drurin e hurmës. Thotë waqa fi nafsi anha an-nakhla. Vetën time thotë kum paramenduar që kjo është palma e hurmës. Mirë po thotë kom pa që Abu Bekri dhe Omeri nuk kanë folë, kështu që edhe nuk fola, po prezencën e tyre. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kjo pemë është an-nakhla, hiya an-nakhla, po palma e hurmës. Po për shohim se si Allah subhanahu taala në ajetet më lart po na sjell si shembull për besimin edhe imanin dhe tauhidin pemën e mirë. Kurse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po na shpjegon se kjo pemë e mirë që i përngjan besimtarit është hurma ose pema e hurmës. Edhe Allah subhanahu taala po na tregon se kjo pemë do thotë i ka rrojt thellë, kurse degti ka lart edhe vazhdimisht pra jep fruta. Po ajo që është e njohur për palmën e hurmës është që ajo nuk ka mundësi të ekzistojë. Nuk ka mundësi të jetojë. Nuk ka mundësi që rrojt e saj të shohen të thellë në tokë dhe të forcohen, e as që degët e saj të ngritën lart, e as më pak ajo nuk ka mundësi që të jep fruta në çdo kohë. Pra edhe që të jep fruta të shishëm e kështu me radhë, përveç se nëse ujitet me ujë. Nëse ndërpritet asoj ujë, ajo fillon të thahet.
e nëse do të nuk ujitet fare, ajo vdes. Pra ajo jeton përmes ujit. Ngjashëm pra është edhe besimtari. Pa besimtari jeton përmes shpalljes. Edhe jeta besimtarit që tha më lart pra është tauhidi, njëshmëria e Allahut subhanahu taala. Kur ai e njëson Allahun subhanahu taala me adhurim, edhe gjitha adhurimet e tij ja kushton të kulluara, të pastërta, të lira vetëm Allahut subhanahu taala. Kjo është pra jeta e tij kur ai arrin me realizu të qenë të rob adhuruesi Allahut subhanahu taala. Pra kur i nështrohet edhe i përulet plotësisht Allahut Zotit botën. Nëse kjo çështje nuk ekziston në zemrën e besimtarit, atë realisht ai nuk ka jetë. Do nuk ka jetë vërtet është fjalë. Nëse është e dopt, atëherë dhe jeta e tij është e dopt. Sa më pak që ki prej kësaj shpallje në zemrën tonë, aq do thotë më e dopt do të jetë jeta jote ose jeta e zemrës tonë. Edhe nëse dikush do thotë nuk e ka fare këtë tauhid në zemrën e tij, atëherë çështë më lart jeta e tij është sepse jeta ka. Pra Allahu subhanahu taala po përshkruan që palma hurmës është pema që i ka rrojt thellë edhe degti ka lart në qiell edhe ajo jep fruta vazhdimisht. Pra kështu është edhe lidhja e besimtarit me shpalljen. Po kur ai e beson shpalljen edhe me bindje të plotë me zemrën e tij, edhe mundohet me njësu Allah subhanahu taala me adhurim e kështu me radhë, po kthehet plotësisht te Allah me ibadet me adhurim, atëherë do thotë edhe rrojt e këtij besimi vendosen thellë në zemrën e tij. E pastaj degtë e imanit ngriten lart, po që është për qëllim veprat. Prandaj sa më e fortë që është rraja, aq më lart do të ngritet veprat. Pra aq më shumë ti do të adhurosh Allahun subhanahu taala. Aq më shumë do të shohësh për vepra të mira e kështu me radhë. Madje do thotë këto deg nuk mbeten vetëm deg të thata, pa kur gjë mirë, po edhe do të japin fruta. Pra besimtari vazhdimisht do të jap fruta, do të ketë pra rezultat, do të ketë vepra të mira ose sjellje të mirë, moral të mirë me të tjerët e kështu me radhë. Po kjo është qëllimi që do thotë kur pema e imanit ka rrojt thella në zemrën e besimtarit ose pema e tauhidit, atëherë ajo ka më dhënë fruta të çdo lloji. Po për veprave të mira, do thotë për moraleve, për sjelljeve, për akhlakut e kështu me radhë. Prandaj tauhidi prap kthehemi themi që është jeta e vërtetë e besimtarit ose zemrës e besimtarit. Prandaj nëse dikush prap hyet e thotë cila, po për kësaj që thamë lart si ta kuptojmë se cila është pozita e tauhidit në jetën e besimtarit. Themi që do thotë jeta e tij është jeta e tij e vërtetë është vetë tauhidi. A nuk ka mundësi që të ketë jetë pa tauhid. Mirë, po nëse dëshirojmë me hinë në detaje, mi përmend disa shembuj ose disa aspekte, disa anë të tauhidit, disa fryteve apo rezultateve të bekuara të breshshme që jep tauhidi në jetën e besimtarit, apo kur tauhidi vendoset thellë edhe fort në zemrën e tij, atëherë kjo është një çështje shumë e gjerë. Pra është një detë apo një oqean që nuk ka brigje. Për arsye se frutat ose rezultatet edhe gjumë që i lënë tauhidin në jetën e besimtarit nuk kanë kufi. Po askush nuk ka mundësi të numëroj ato. Mirë, po ne inshallah sonte do të mundohemi mi përmend në mënyrë të përmbledhur ose disa prej këtyre dobive, prej këtyre mirësive, bereqeteve e kështu me radhë që i arrin besimtarin në jetën e kësaj bote, po edhe në botën tjetër, e që janë si rezultat apo si fryt i tauhidit. Po që janë gjurmë që i lënë tauhidin në zemrën e besimtarit edhe në jetën e tij. E para që mund ta përmendim këto është ajo që tha më lart se tauhidi është themeli i veprave tona. Po përmes tauhidit veprat tona llogaritën që janë të mira, janë vepra të pastërta edhe të pranuara te Allahu subhanahu taala. Pra që Allahu subhanahu taala është i kënaqur me adhurimet edhe me veprat tona. A nuk ka mundësi që veprat tona të jenë të sakta edhe të pranuara pa tauhid. Po veprat pa tauhid janë sikur namazi pa abdes. Ashtu që nuk pranohet namazi pa abdes, po ashtu edhe veprat e adhurimit tona nuk pranohen pa tauhid. Po gjitha ato vepra që bëhen pa tauhid janë të azgjësuara, janë të shfuqizuara, edhe nuk pranohen te Allahu subhanahu wa taala. Allah në surën Maide në ajetin 5 thotë: "Wa ma yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin." Ai që mohon imanin,
do thotë gjitha veprat e tij do ta zgjesohen. Edhe ai në botën tjetër do të jetë prej të humburve. Po ashtu në surën Zumar në ajetin 65 Allah thotë wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Thotë ne të kemi shpall ty, po gjithë pejgamberëve para teje. Që nëse ti i bën shirk Allahut subhanahu wa taala, po shirku është e kundërta teuhidit, siç e dim, atë gjitha veprat e tua do ta zgjesohen, edhe në botën tjetër do të jesh prej të humburve. Në surën Tobe, në ajetin 54, kur Allah subhanahu wa taala flet për munafiqët, thotë: "Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih." Thotë gjëja që ka qenë pengesë që mos të pranohen lëmoshat e tyre, ata kanë bërë vepra të mira, kanë dhënë sadaka, kanë dhënë lëmosh, mirë po s'u pranuar te Allah subhanahu wa taala. Thotë shkaku kryesor është, ose gjëja kryesore është se ata e kanë mohu Allahun dhe të dërguarin e tij. Ajetet që vinë këtë kuptim janë të shumta, ose që flasin këtë temë. Pra tauhidi është ai i cili përmirëson ose i saktëson veprat tona. Po llogaritën ose konsiderohen që janë të sakta. Edhe të pranuara te Allahu, mandje Allah subhanahu wa taala do të na shpërblej. Pra do të na falënderojë, do të na shpërblej për këto vepra që kemi bërë të bazuara mbi tauhid. Në surën Isra në ajetin 19 Allah thotë: "Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura." Ata që përsynim e kanë botën tjetër, edhe përpiqen fort me përpjekjen që i takon botës tjetër, pra mundohen shumë, vojnë vepra të mira, mirë po thotë wa huwa mu'min, duke qenë besimtar, pa duke pas tauhid. Atëherë thotë ne përpjekjet e tyre edhe do thotë punët e tyre do të jenë të falendëruar, do të marrin mirënjohje dhe falënderim për Allah subhanahu wa taala. Pra Allah do t'i shpërblej. E dyta është që tauhidi është baza ose themeli i një jete të mirë, një jetë të lumtur, e cila është larg çdo vujtje, larg çdo dhimbje, larg do thotë depresioneve, larg brengave dhe anktheve. Jeta e cila është e bazuar në tauhid është jetë e mbushur me bereqet, me mirësi. Është jetë, do thotë e gjitha është jetë e cila është e bazuar, është do thotë njeriu jeton me lumturi, me rahati, qetësi shpirtërore, do thotë edhe prehje të zemrës. Allah subhanahu wa taala në surën Nahl në ajetin 87 thotë: "Wa man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Çdo kush i bën punë të mira, qoftë mashkull apo femër, duke qenë besimtar, a duke pas tauhid, thotë ne do të japim atij një jetë të mrekullueshme, një jetë të mirë, një jetë të lumtur. Kurse thotë në ditën, por në botën tjetër do t'i shpërblejmë ata për veprat më të mira që i kanë bërë për Allahun subhanahu wa taala. Në surën Infitar në ajetin 13 Allah thotë: "Innal abrara lafi na'im." Vërtet të devotshmit, ata që e kanë frikë Allahun, janë duke jetuar në kënaqësi. Dietar thonë naimi, kënaqësia që përmend këtë ajet është kënaqësia në këtë botë, kënaqësia në jetën e varrit edhe kënaqësia që do ta përjetojnë botën tjetër. Ata cilët kanë frikë Allahun, pra adhurojnë Allahun subhanahu wa taala vetëm në kështu më radhë. Po ashtu në surën Taha, në ajetet e para Allah thotë: "Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa." Thotë ne s'ta kemi zbritur ty librin që ti të kesh jetë të mirë. Po e kundërta. Do thotë shpallja, cila përfshin ose përmban tauhidin që sa më lart, nëse njeriu i përmbahet pra librit të Allahut subhanahu wa taala, beson edhe përmbahet tauhidit që na thirrën ky libër, atëherë ai do të ketë jetë lumtur, jo jetë mirë. Nuk e ka zbritur Allah subhanahu wa taala për nëse këtë libër që ai të jetë i mirë, mirë po që të jetë i lumtur. Po ashtu thotë Allahu në surën, njëjtën surën, ajetin 23, "Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Ai që ndjek udhëzimin tim, as nuk do të jetë i humbur, pas nuk do të jetë i mjeruar. S'do të ketë jetë mirë, por do të ketë jetë lumtur. Pra tauhidi është baza apo themeli i një jete të lumtur. Është themeli i qetësisë apo prehjes të zemrës dhe të shpirtit. Pra nëse ti ki probleme të kësaj natyre, pra nuk ki jetë rahatshme, nuk ki do thot
lumturi në zemrën tënde, prehje, qetësi shpirtërore, ki brenga, ankthë, e kështu me radhë, atëherë dihet që problemi e ki te tauhidi. Ti ke problem me tauhidin e Allahut subhanahu. Nuk je ka e realizon tauhidin për cilën ka kriju Allahu subhanahu. Prandaj në surën Ra'd në ajetin 28 Allah thot alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Besimtarët janë ose besimtarët vërtet janë për ata që besojnë edhe zemrat e tyre qetësohen, gjejnë prehje kur e përmendin Allahun subhanahu. Allah pap e konfirmon këtë çështje thot ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Vjen re vetëm me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat. Me asgjë tjetër. Po me tauhid zemra gjen qetësinë e saj. Shpirti gjen prehjen e tij. Ja njeriu arrin lumturinë e tij, kënaqësinë do thonë në këtë jetë. Nuk ndihet i vetmuar, nuk ndihet do thotë i dëshpëruar apo do thonë depresion. Mirë po gjithmonë ka do thotë lumturi dhe kënaqësinë e zemrës tij. Po kjo është vërtet një rezultat apo një fryt madhështor pi fryteve të shumta të tauhidit. Edhe një gjumë pi gjurmëve të bereqeshme që i lën tauhidi në jetën e besimtarit. E treta është që tauhidi është vendi ku besimtari kërkon streh. Kur e godasin fatkeqësitë apo sprova të shumta. Sa që do thon besimtari në godet ndonjë sprovë, ndonjë fatkeqësi e kështu me radhë, do thot ai strehen e kërkon të tauhidi Allah subhanahu wa taala, po të besimi i Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kulluhu khair. Është e çuditshme çështja e besimtarit. Pse thon e gjithë çështja e tij është khair. Por në çdo gjendje që kalon besimtari në jetën e kësaj bote është e mirë, është khair për të, është e mira e gjendje. Wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Edhe kjo nuk i takon askujt tjetër përveç besimtarit. Po përveç besimtarit i cili ka arrit me realizu tauhidin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj thot in sabat hu sarra shakara fa kana khayran lahu. Nëse i vjen një mirë prej Allahut, ai është mirënjohës, falënderues. Edhe kjo është më mirë për to. Pra të mirat që i vijnë besimtarit nuk janë shkak që ai do thot më bë me një madh. Mundi do thot më bë krenar të mundi më i mirë se sa të tjerë. Do thon pozitë më të lartë kështu më radhë. Mirë po, do thot përkundrazi sa më shumë që i vijnë të mirat, aq më i thjesht bëhet ai. Edhe aq më shumë për ulet para Allahut edhe falënderon Allahun, edhe është mirënjohës edhe që këto të mira i kanë ardhur prej Allahut. Prandaj thot wa inna sabat hun darra sabara fa kana khayran lahu. Nëse godet një keqe, një dëm, një fatkeqësi, tregohet i durueshëm. Edhe kjo do thotë është më hajër edhe më e mirë për ta. Pra nëse i kthehemi në lutjeve që janë transmetuar në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pra lutjet që kanë të bëjnë me ankthët apo brengat apo shqetësimet që na godasin në jetën tonë, po se si na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mu lut, me çfarë lutje kur jemi në kësaj gjendje, e shohim që gjitha këto lutje kthehen te tauhidi. Për shembull është lutja që ka ardhur në sahih që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë kanë yaqulu inda al-karb, kur e godes në ndonjë breng, ndonjë shqetësim apo pikëllim e kështu me radhë, ai gjithmonë thoshte la ilaha illa Allah el-azim el-halim. Tauhidi u kthi. S'ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, i cili është madhështori edhe i buti. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, i cili është Zoti i arshit madhështor. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nuk ka të adhuruar me tjetër meritor përveç Allahut, i cili është Zoti i qiellit dhe i tokës, edhe Zoti i arshit fisnik. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë da'watu dhinnun. Idha da'a wa huwa fi batn al-hut. Lutja që ka bë dhunnuni, pra Yunus alayhis salam kur ka qenë në barkun e peshkut, balenës që e ka përbi. Çfarë lutje ka bë? To dha lutja aty kthehet te tauhid. Ka thënë la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nuk ka të adhuruar meritor përveç teje o Allah, edhe i lartësuar jetë, unë i kumbo padrejsi të madhe vetes time. Prandaj pejgamberi sa thotë fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu. Sa që besimtari e lut Allahun subhanahu wa taala, edhe para lutjes tina i thot këto fjalë, Allahu komi përgjigj lutjes tij.
Po me bë tawassul te Allah subhanahu wa taala përmes këtyre lutjeve, para se me parashtu kërkesën ose lutjen tonë para Allahut. Me thon la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pashtu Asma bint Umais radhiyallahu anha tregon thot qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu ka thon një ditë ela uallimuki kalimatin takulinahunna 'inda al-qurb aw fi al-qurb. A don të tregoj disa fjalë që do të më thon kur të godet ndonjë shqetësim ose ndonjë pikëllim ose ki ndonjë breng e kështu me radhë. Është fjalë shumë e shkurtër, mirë po nëse e themi ne duke medituar rreth kuptimit të tyre, atëherë Allah na largon atë shqetësim ose atë pikëllim e kështu me radhë. Ka thonë thuaj Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Thuaj Allahu është Zoti im, unë nuk i bëj shirk atij në asgjë. Nuk i shoqëroj atij asgjë në adhurim. Fjalë shumë e shkurtër, mirë po nëse e themi Allah subhanahu wa taala zbret qetësi në zemrat tona, zbret prehje në shpirtin tonë dhe do thotë na largohet ajo brenga apo ajo shqetësim, ajo ankth kështu më radh. Po këto lutje beshohem që janë rreth teuhidit. Po ashtu pejgamberi sa në lutjet e ka thonë dawatul maqrubi. Fjalë që do të thotë ai i cili është duke përjetuar ndonjë shqetësim ose ndonjë pikëllim e kështu më radh. Thotë do të më lut me këto fjalë. Cilat janë ato? Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfat ayn. O Allah, unë shpresoj mëshirën tim tënde. Prandaj mos e le ti mbështetën vetes time as lvizja syrit. Aslih li sha'ni kulluhu la ilaha illa anta. Përmisoj këtë çështjen time. Gjitha çështjet e mia përmisoj, nga se nuk ka të adhuruar meritor përveç te. To janë pra lutjet që na duhet të thonë kur jemi duke përjetuar ose duke u ballafaqur me një fatkeqësi ose me një breng ose me një shqetësim e kështu me radhë. Këtë pra janë tauhid. Prandaj do të më mësu këto për mënyrë këto lutje, edhe nëse do thot në zemrën tonë përjetojmë shqetësim, pikëllim, breng, ankth e kështu me radhë, kërkoje strehen te tauhidi Allahu subhanahu wa taala. Edhe me lejen Allahu subhanahu wa taala do të qetësohet zemra jote, do të gjetë prehje shpirtit, do të qetësohen mendimet e tua, mendja jote, edhe Allah subhanahu wa taala do t'i largojë ato brenga apo pikëllime, shqetësime kështu me radhë. Çështja e katërt është se tauhidi e largon prej njeriu shejtanin. Edhe me lejen Allah subhanahu wa taala njeriu shpëton prej të keqes, prej sherrit të shejtanit. Edhe prej të keqes së magjistarëve, edhe fallxhorëve kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë iqra'u surat al-Baqara. Lezana sa më shumë surën Baqara. Fa inna akhdhaha barakatun wa tarkaha hasratun. Gjasë nëse ti i përkushtohesh surës Baqara, e lexon edhe mëson e kështu me radhë, kemë pas bereqet të madh. E nëse e braktis, do thotë kjo është humbje e madhe për ty, është pikëllim për besimtarin. Po kemi ra pishmon pse nuk i si ke përkushtuar surës Baqara. Pra me lexuar me mësuar ashtu me radhë. Edhe në fund thotë wala tastati'uha al-batala. Edhe magjistarët nuk kanë mundësi me dëmtu përderisa te e lexon surën Baqara. Nuk kanë mundësi me dëmtu me lejen e Allah subhanahu wa taala magjistarët. Pra ata që bojnë seher, ata që mundon me dëmtu, ata që mundon me trom sysh pe hasedit e kështu me radhë, nëse te lexon surën Baqara, s'kan mundësi me dëmtu. E na dim që do thonë surën Baqara është ajetul kursi. Ajetul kursi është ajeti i tauhidit. Do nëse besimtari e lexon, që kanë në hadithe tjera. Kur të bën me flet, para se me flet, nëse lexon ajetul kursi, atëherë Allah subhanahu wa taala dërgon një melek, i cili e ruan ato deri në mëngjes. Edhe asnjë shejtan nuk e lën të afrohet. Po ashtu do thotë besimtari nëse lexon dhikrën e sabahit, të mëngjesit, para xhumit, kur të shpej, kur del prej shtëpisë, kur të hyj, do thonë mjetin e udhëtimit, në kerrën e tij, para ushqimit, pas ushqimit dhe kështu me radhë, e shohim që gjitha këto lutje janë të bazuara dhe ndërtuara në tauhid. Në besimin e njohshmërinë e Allahut subhanahu wa taala. Po në ikhlas, në sinqeritet të pastër për Allahun subhanahu wa taala. Por gjitha këto lutje na mësojnë neve që mbështetja jon të jetë mbështetje e vërtet vetëm në Allahun subhanahu wa taala. Po askuj mos të mbështetem vetëm se Allahut. Por gjithë çështjen tonë t'ia dorëzojmë Allahut subhanahu wa taala, edhe atë kërkimin e stresave apo mbrojtjes në mënyrë të plotë
ta drejtojmë vetëm te Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu edhe në shtrimi edhe për ulja tjetë të plot para Allahu subhanahu wa taala. Po kështu besimtari përmes tauhidit të Allahut subhanahu wa taala është në selamet, edhe shpëton për gjitha këtyre të këqijave, për gjitha të këtyre sherrave, pra shpëton për kurthave të shejtanit. Shpëton prej kurthave të ose të këqijave të falltarëve edhe të magjistarëve, edhe vazhdimisht është në rujtjen edhe kujdesin e Allahut subhanahu wa taala. Por nuk mundet më ofru asnjë shejtan, nga se shejtani nuk ka mundësi me gjetë rrugë të besimtari, i cili mundohet me realizu tauhidin e Allahut subhanahu wa taala. Allah thënë në surën Isra në ajetin 64 dhe 65, "Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik." Përfitoj ose tërheqe ata që mundesh, po i drejtohet iblisit, ata që mundesh për njerëzve përmes zërit tën. Disa dietar kanë thënë qëllimi me zë këto është muzika. Wa ajlib alehim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awladi wa'idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu ila ghurura. Edhe tërheqja ata drejt vetës, do të me kalursin tane, me këmsurin tane, pra me ushtrin që e ka shejtani, edhe vazhdo do të t'jesh bashkësmarrës me ta në pasuri dhe në fëmijë e kështu me radhë, edhe jep ju premtime të kota. Prandaj thotë çdo gjë që ju premton shejtani njerëz është mashtrim. Mirë po thotë inna ibadi laysa laka alehim sultan. Mirë po ta dish se robët e mi, pra ata që më besojnë e më adhurojnë mua, po më bojnë tauhid, nuk ki mundësi më ja ofru atyne. Po nuk ki me pas rrugë që ti me pas qasjet e ta. Pra kjo është rezultati apo fryti kaq madhështor i tauhidit. Edhe i besimit në Allah subhanahu wa taala. Pra ata që robët e Allah subhanahu wa taala që janë të sinqert, po që gjithë adhurimet ja kushtojnë pastrat Allah subhanahu wa taala, shejtani nuk mundet me gjetë rrugë me dëpërtuat ata. Inna ibadi laysa laka alehim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Por robët e mi thot nuk s'kemë pas pushtet mbi ta. S'kemë arritimi mashtru ata. Kështu thot Allah subhanahu wa taala. Thotë më mjafton që Allah subhanahu wa taala është kujdestar për ta. Do thonë që Allah subhanahu wa taala i mbron ata. Kjo pra është për gjurme apo për fryteve madhështore të tauhidit. Për këtë arsye, gjitha ato kurtha ose ato mashtrime që i bajnë magjistarët edhe falltorët e kështu me radhë, tauhidi Allah subhanahu wa taala ja zgjeson ato. Ajetul Kursia është prej ajeteve madhështore që do thotë që është më lart bazohet ose ndërtohen mbi tauhidin e Allah subhanahu wa taala. Po ashtu do thotë suratul Ikhlas wa kul huwallahu ahad, el-Muawwidhatayn, surja Falaq dhe Nas, po ashtu surja Fatiha. Nëse lexon këto sure, atëherë me lejen e Allah subhanahu wa taala njeriu edhe nëse është sprovuar me diçka prej gjërave se sprova të saj natyra ai do të shërohet. Edhe Allah subhanahu wa taala do ta mbron për të këqijave të atyre personave që planifikojnë ose synojnë i bë keq njerëzve. Prandaj Sheikhul Islam Ibn Taymija Allahu mëshiroft, kur flet për këtë çështje, edhe se si do thotë tauhidi azhëson kurthat e magjistarëve e kështu me radhë, thotë nëse e shihni që një person është duke fluturuar nëpër ajër, mirë po ai është bashkëpunëtor me shejtan, është magjistar ose sihirbaz e kështu me radhë, dijeni që do thotë ai po fluturon nëpër ajër nga se shejtani janë duke e bartë ato, me të cilët bashkëpunon ai. Mirë po thotë mithlu haula idha qara'ta ayatul kursi bisidq saqat. Për këta persona thotë nëse e lexon ayatul kursin me sinqeritet plot, ai rrëzohet më herë. Nuk ka mundësi ai me vazhdu ende me fluturu. Pashtu thotë idha qara'ta ayatul kursi bisidq ala man bihi sihr aw shay'un min hadhihi al-umur bari'a bi idhnillahi tabaraka. Nëse e lexon ayatul kursin dikujt i cili është i sprovuar me magji apo gjëra të tjera të kësaj natyre, atëherë thotë me lejen e Allah subhanahu wa taala do të shërohet. Mirë po me lezu me sidq, po me kanë i vërtet ose i sinqert në leximin e saj. Prandaj kur njeriu lexon ayatul kursin ose kul huwa Allahu ose kul a'udhu bi rabbil falaq ose kul a'udhu bi rabbin nas ose surën Fatiha kështu me radhë, atë sesela prej këtyre do thotë ka më dhënë kësi rezultati ose në kësi fryti, do thotë që me lejen e Allah subhanahu wa taala do të shërohet. Mirë po çështja me kusht është që leximi i këtyre surave me buru për një zemrë e cila është
do thot ka besim të vërtet në Allahun subhanahu wa taala. Një zemër e cila ka besim ose do thot e njëson Allahun subhanahu wa taala me adhurimin e saj. Do zemër e cila do thot është e pastër në adhurimet e saj vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Po që strehen edhe mbrojtjen e kërkon vetëm pe Allahut. Ky lexim kur bëron për kësaj zemre i jep rezultatet ose frytet e tij. Prandaj Ibn Qayyim Allahu mëshiroj thot as-sayfu bi daribihi. Kur flan këtë temë thot po rrokja që ja bën tjetër është sikur ai që godet me shpatë. Po goditja me shpatë është ndallon prej fuqisë të atij që godet. Prandaj sa më shumë që njeriu ka tauhid në zemrën e tij, sa më shumë që ka iman, besim, e kështu më radh mbështetjen në Allah, atëherë dhe rrokja me lejen Allah subhanahu wa taala ka pas efekt më të madh. Sa më adoptojmë këto gjëra në zemrën e atij që i lexon këto ajete ose këto sure, atëherë dhe rezultati ose efekti ka më qenë më i dobët. Çështja e pestë është se tauhidi është shërim, o shërim i dobishëm. Se çështë e quajnë do thot balsam që i shëron smundjet e zemrës, edhe ato që do thot është në gjoksat e njerëzve. Pra përmes tauhidit njeriu me lejen e Allahut subhanahu wa taala arrin mi largu ato cytjet edhe vezveset, cilat depërtojnë në gjoksën edhe zemrën e tij. Është e mirë njohur që do thotë shejtani vazhdimisht i sjell cytje dhe vezvese zemrës besimtarit. Edhe kur vin vezveset, shejtani nuk merr leje, mirë po do thotë sulmon pa pritur, befasisht. Ta parashtu ndonjë kërkesë kështu më radh. Po qëllimi i shejtanit është me të godit edhe me ta dëmtuar zemrën tonë. Shumë për njerëzve do thotë e përjetojnë këtë gjë në zemrën e tij, por kanë vezvese, kanë cytje, do thotë që e friksojnë zemrën e tij apo e lodhin ato, edhe ai dëshiron vazhdimisht që më shpëtu ose më shëru pi tyne. E baza themeli i këtij shërimi apo pastrimi dhe largimi pi këtyre vezvese është tauhidi. Po qysh sa më lart është vendi ku ti duhet me kërku strehen edhe me lejen e Allahut subhanahu wa taala shërimin ton ose largimin e këtyre çështjeve. Nëse kthehemi ne për shembull surës Nas, Allah subhanahu wa taala thot kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Tuaj kërkojmë mbrojtje me Zotin e njerëzve, sunduesin e njerëzve, të adhuruarin e njerëzve. Këto janë tauhid. Zoti i njerëzve, tauhid rububia. Sunduesi, ashtu tauhid rububia. I adhuruari i njerëzve i vetmi që meriton adhurimin për Allah, tauhid uluhia. Cila është rezultati apo fryti i këtij kërkimi mbrojtjes propi Allah subhanahu wa taala përmes tauhidit thot, po këto që shpeshojmë po bash 3 llojet e tauhidit. Allah subhanahu wa taala thot min sharril waswasil hannas, që të më mbrosh prej ose të më mbroj pra Zoti i njerëzve, sunduesi i njerëzve, adhuruari vetëm njerëzve prej të keqes apo sherrit cytësit, i cili largohet. Pra ai i cili për shembull këtë kërkim të mbrojtjes e bën sinqerisht me zemër të pastër, po kërkimi i mbrojtjes tij është i vërtet prej Allahu subhanahu wa taala, po kthehet me gjithë zemrën tij te Allahu subhanahu wa taala, që ai më rujt pi cytje dhe vezveseve cytësit, pra për qëllimet të shejtanit, atëra Allahu subhanahu wa taala ja largon këto cytje. Pa Allahu po e bashkon shejtanin që është el-waswas el-khannas. El-waswas që ka thonë Ibn Abbas radhiyallahu anhu, për qëllim për këto shejtani. Edhe njeriu kur e harron Allahun subhanahu wa taala, nuk e përmend, shejtani vjen edhe i bën cytje. Kjo është kuptimi i waswas. Kurse khannas është që ik, që largohet. Pra qëllimi është që kur besimtari fillon me e kujton Allahun, e përmend Allahun subhanahu wa taala, atë shejtani ik. Qysh ka ardhur në një hadith tjetër që shejtani kur e dëgjon ezanin, ik pe ezanit, largohet edhe liron gazra me zhurmë, që mos më dëgjoj ezanin. Na e dinë që i gjithë ezani është tauhid. Po thirrje për në tauhid. Edhe do thotë është thirrje që na thirr neve për me plotësu tauhidin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe dihet do thotë që edhe kur të përfundohet ezani ne duhet të lut, me thonë Allahumma rabb hadhihi ad-da'wa, më drejtu Allahut me adhurim, me lutje. O Allah Zoti i kësaj thirrje, pra japja pejgamberit son wasilën e fadilën e kështu me radhë. Po i gjithë tauhidi është i gjithë ezani është tauhid dhe ikhlas, sinqeritet për Allahun subhanahu wa taala. Prandaj nëse ne ndalemi edhe meditojmë rreth kësaj, ne shohim që
Do në vezveset edhe shejtanat ikin dhe largohen prej muslimanit dhe me lejen e Allahut ai shpëton prej tyre me tauhidin e Allahut subhanahu. Në një hadith tjetër ka ardhur se disa prej sahabive kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kanë pyet, ka thonë inna najidu fi anfusina ma yata'adhamu ahaduna an yatakallama bihi. Po na vjen nganjëherë disa çytje, vezvese në veten tonë, saqë as trona janë që nuk po mund në mas mi fol, as me ti tregu ty se çfarë vezvese dhe çytje janë këto. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë waqad wajadtumu, a keni filluar përjetu ose mi pas këto çytje dhe këto vezvese? Qalu na'am, ka thonë po. Atëherë pejgamberi ka thonë qala dhalika sarihul iman. Kjo është besimi i pastër. Kjo është besimi i sinqert. Kjo është besimi i sinqert, që po na tregon pejgamberi son këtë ditë. Pse? Pse është besimi i sinqert? Nga se kur në zemrën e besimtarit vendoset tauhidi, po imani edhe tauhidi Allah subhanahu wa taala, atëherë kur vin këto vezvese, për shkak të tauhidit që Allah subhanahu wa taala ka nderuar dhe ka vendosur në zemrën e tina, ai urren këto vezvese. Nuk i don. Po i doken shumë trana, saqë nuk mundet as më shpreh edhe mi përmend ato. Po i urren shumë ato. Zemra tina nuk i don ato. Prandaj pejgamberi sa kjo është imani i sinqert. Pastaj në fund kësajna, këtë hadithi pejgamberi ka urnu besimtarin se ka udhëzuar që kur ti ndjen këto vezvese ose kur ti vin këto vezvese për shëndanit, më thon amen tu billah. Por në kumbesu Allahun. E njësaj Allah subhanahu wa taala me adhurim, e bëj tauhid Allah subhanahu wa taala, edhe do thot mos lëshohet ose mos ti pranoj këto vezvese dhe do thot ti ushqej ato. Mos lëshohet mos ti në vezvese, pra ti largoj pe vetes tina. Për Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu ka ardhur që kur një musliman ka ardhur tu anku një të gjë te Abdullah ibn Abbasit për këto vezvese dhe çytje ka thonë me lezu ajetin që në surën Hadid, më thonë, hua al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batin, wa hua bi kulli shay'in alim. Ai është i pa fillim, i pari, pra Allah subhanahu wa taala është i pa fillim, i pa mbarim, është më i lartë, edhe më i afërmi me krijesat e tij, edhe ai është i dijshëm për çdo gjë. Edhe me lejen Allah subhanahu wa taala largon këto vezvese. Po këto na sqarojnë se çështja më lart tauhidi është vendi ku besimtari e kërkon strehen edhe mbrojtjen kur e sulmojnë në zemrën e tij këto vezvese dhe çytje prej shejtanit. Pa kur e lodhen shpirtin e tij, zemrën e tij këto vezvese, atëherë ai do të më kërku streh te tauhidi Allah subhanahu wa taala dhe me lejen Allah subhanahu wa taala, edhe varësisht të tauhidit që e ka, do thonë raport me Allah subhanahu wa taala dhe varësisht të imanit që e ka, i largohen edhe këto vezvese. E gjashta është se pi gjurmë të tauhidit apo frytave të tauhidit për zemrën e besimtarit është se tauhidi e largon pi zemrës besimtarit ndryshkun. Po do të më ditë që zemra ndryshket ashtu siç ndryshket edhe hekuri. Edhe nuk ka mundësi do thotë këtë ndryshk me hjek edhe me largu pi zemrës veç se tauhidi. Edhe kur besimtari mundohet shumë që me forcu tauhidin e tij. Ka një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili ka thënë innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu ath-thawbu al-khaliqu. Ka në vërtet imani vjetrohet në zemrën e dikuj për juve, ashtu që është vjetrohet roba. Roba dikur njëherë është të re, pasaj shkën duke u vjetru, derisa do thot bëhet robe pa përdorshme. Prandaj thot fes'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Lutni edhe kërkoni për Allah që t'ja përtri imanin në zemrat e juaja. Prandaj sa më shumë që njeriu mundohet edhe përpiqet që me përtri imanin e tij, po me forcu tauhidin e tij në zemrën e tina, mi bë vend pra tauhidit në zemrën e tij, azhëron gjoksën e tij, zemrën e tij, shpirtin e tij, edhe do thotë e mbush me tauhid, atëherë edhe ky ndryshk largohet pi zemrës. Ose do thotë zemra fillon të pastrohet. Zemra do thotë fillon të jetë e pastër pi çdo njollë dhe pi çdo të keq. Prandaj nuk ka mundësi pra që të na largohet kjo vjetërsi e zemrës, a veç se kur ne e përtrim i tauhidin ton, ose e përtrim imanin ton, edhe mundohemi që me forcu tauhidin dhe imanin ton e zemrën në shpirtin ton. Po përpiqemi fort në këtë gjë dhe i bëjmë vend, pra zgjerojmë me lejen e Allahut subhanahu wa taala zemrën në shpirtin ton, e kjo vërtet është për frytave madhështore të tauhidit. E shtata është se
edhe fundit që do ta përmendim për sot është për fryteve dhe rezultateve mashtore të tauhidit është se përmes tauhidit besimtari shpëton prej zjarrit të xhenemit edhe prej zemrimit edhe hyrrimit të Allahut në ditën e Kiametit. Nuk ka ndonjë gjë që mund të shpëtoj ty prej zjarrit të xhenemit përveç se tauhidit. Po prej zjarrit të xhenemit do të shpëtojnë vetëm ata të cilët janë idhtar të tauhidit. Ata të cilët e kanë realizuar tauhidin në jetën e tyre të kësaj bote. Ai që nuk e realizon tauhidin, ai që nuk është muahid, që nuk e njeh Allahun subhanahu wa taala me adhurim, mirë po i bën shirk atina, atë personi i tillë prej zjarrit i xhenemit. Allahu subhanahu wa taala thot në surën Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu nuk e fal shirkun që i bëhet atina. Po kur tjerët ja shoshojnë Allahu subhanahu wa taala dikon apo diçka në atë. Mirë po mëkatet që janë në shirk, Allah subhanahu wa taala ja fal kujton. Prandaj kushdo që vdes duke i bërë shirk Allah subhanahu wa taala, për to nuk ka vend tjetër përveç se zjarrit. Po nuk madje nuk ka mes mushrikut, idhujtarit edhe zjarrit pengesë tjetër përveç vdekjes. Çush ka thënë pejgamberi sa son men mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nar. Kush vdes duke adhuru dikon tjetër përveç Allah subhanahu wa taala, ai do të hyjë në zjarr. Po s'ka mes mushrikut edhe zjarrit përveç vdekjes. Momentin që vdes ai do thotë më herë ka më shkon zjarr. E kundërta themi edhe për ai që nuk i bën shirk Allahut subhanahu wa taala. Pra nuk ka mes besimtarit edhe muahidit, ai që njëson Allahun subhanahu wa taala me adhurim, edhe mes xhenetit përveç vdekjes. Po nëse vdes shkon drejt në xhenet. Prandaj zjarri është shumë afër idhujtarit, edhe xheneti është shumë afër muahidit, ai që njëson Allahun subhanahu wa taala me adhurim. Ai që vdes ose e takon Allahun subhanahu wa taala duke bërë shirk, që është thamë përfundimi i tij do të jetë zjarri i xhenemit, mirë po aty do të jetë për herë. Kur nuk do dal prej atij zjarri madje, do thot as nuk do të vdes aty që më shpëtu prej atyre vështirësive apo dënimeve, po as nuk do t'i lehtësohen dëshkimi dhe dënimi i zjarrit. Po mushriku që shkon në jetë ka më kërku prej Allah subhanahu wa taala më ia lehtësu. Sa do pak më ia lehtësu dënimin e zjarrit. Mirë po nuk ka më gjetë përgjigje kërkesa ose lutja ti. Madje ka më kërku prej Allah subhanahu wa taala dhe më ia marr shpirtin me vdek. Mirë po për këtë nuk gjan përgjigje. Nuk merr përgjigje. Ka më kërku më kthy edhe një herë jetën e kësaj bote, që do thot me adhuru Allah subhanahu wa taala vetëm mos më bësh shirk, më mundu me realizu tauhidin, mirë po për këtë nuk merr përgjigje. Allah subhanahu wa taala thot walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alehim fayamutun. Ata që kanë mohuar për ata i pra zjarri i xhenemit. Atyre Allah nuk ja merr shpirtin që ata me vdek. Wala yukhaffu anhum min adhabi. As nuk i lehtësohet fare dënimi i zjarrit. Kedhalika najzi kull kafur. Sot Allah subhanahu wa taala kështu ne ndeshkojmë çdo mohues të madh. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Sot ata duke qenë në zjarr, duke u dënuar, do të bërtasin me Zot nal, do të kërkojnë pe Allah, do të thonë na nxjerr pe zjarrit e xhenemit, që të bëjmë punë të mira. Jo ato që i kemi vepruar sa kemi qenë jetën e kësaj bote. E Allah thot awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. A nuk ju dham jetë bollshme të mjaftueshme për meselës ju keni mujt me reflektuar dhe me mendu rreth realitetit dunjas ose përfundimit ku do të shkoni kështu më radh. Madje thot juve ju ardhë paralajmëruesi, pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Fadhuku fama li dhalimin min nasir. Prandaj thot shejoni këtë dënim nga se për mohuesit nuk ka ndonjë ndihmëtar. Po askush nuk dal që më ndihmu aty në. Po këto janë ajetën sura Fatr. Pra mushriku përfundimi i tij është zjarri i xhenemit ku do të jetë përgjithmonë, kurse pi frutave që i sjell tauhidi për besimtarin është se do thotë tauhidi do ta shpëtoj për zjarrin e xhenemit. Nëse tauhidi i tij edhe imani i tij ka qenë i plot në jetën e kësaj bote, atëherë do ta pengoj fillimisht me një zjarr i xhenemit. Po fare nuk do përjetoj dënimin e zjarrit e xhenemit. Nëse imani i tij dhe tauhidi i tij ka qenë i mangët, po ka bërë mëkate, gjunahe, gjëra ndaluara, haram, ose do thot shirk të vogël e kështu me radhë, atëherë tauhidi i tij nuk thuhet ose nuk e pengon fillimisht për hyrjes në zjarrin e xhenemit. Nëse Allah nuk e fal
atëra do të hynë zjarr xhenemit, mirë po nuk do të çndroj aty për herë, përgjithmonë sikurse mushriku i madh. Prandaj ka ardhur në një hadith të saktë pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili ka thonë: يقول الله تعالى أخرجوا من النار من قال لا إله إلا الله وفي قلبه أدنى مثقال ذرة من إيمان. Allah në ditën e Kiametit do thotë: nxjerrni prej zjarrit të xhenemit ata të cilët kanë thonë la ilaha illa Allah, po që kanë pas tauhid. Në zemrën e tyre kanë iman sa një grimc, po shumë pak iman. Mirë po kanë thonë nuk kanë bërë shirk të madh. Kanë thonë la ilaha illa Allah, po s'kan pas vepra të shumta, kanë pas vepra të pakta. Do të kanë pas iman pak në zemrën e tyre, sa një grimc ose sa një milingon e vogël. Pra për kësaj e kuptojnë që ata edhe nëse hynë zjarr xhenemit nuk do të qëndrojnë përgjithmonë aty, mirë po Allah subhanahu taala mas një kohë nxjerrë dhe i fut në xhenet, çu kanë ardhur pasaj hadithe të tjera të shumta që e sqarojnë në detaje këtë çështje. Pra këto ishin disa prej fryteve ose rezultateve madhështore që i sjell tauhidi për besimtarin në jetën e kësaj bote, edhe në botën tjetër, ashtu sa më lart, thotë rezultatet janë aq shumta, dobit janë aq të mëdha, edhe të shumta sa që kjo është një oqean ose deti pa brigje. Mirë po, do thotë nëse filloj mi përmend ose mi lezu edhe tjerat, atëherë nuk na mjafton koha, madje do thotë dersi zgjatet edhe më shumë, kështu që në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala që të na vëj dobi për asaj që mësuam, edhe të na zbukurojë në zemrat tona imanin, edhe të na bëj të udhëzuar edhe udhëzues për tjerët, edhe të na jep sukses. Na inspirojnë me bë vepra të mira, edhe me thon fjalë sakta, edhe të na udhëzojnë në rrugën e drejtë, që të na falë neve, prindërit tanë, dietarët tanë, edhe muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët që janë gjallë dhe të vdekur. Vërtet Allahu subhanahu taala është dëgjuesi që i dëgjon lutjet tona dhe ju përgjigjet atyre. Allahu di më mirë, Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.